për reformimin e sektorit energjisë për borxhin më të fundit të marrë nga qeveria shqiptare. Me mua në studio për një bisedë është zoti Eduart Elezi, ekspert energjie. Mirëseret në studio. Përshëndetje. Zoti Elezi, ka gati 2 dekada që investohet, reformohet në sektorin e energjisë. Përse duket sikur nuk mbaron asnjëherë ky reformim? Atëherë, sektori i energjisë elektrike sot në Shqipëri është ndar ose është i ndar në dy tregu. Tregu i rregulluar, i cili i shërben qytetarët shqiptar, dhe tregu i parregulluar, i cili është treg i shit blerjes së energjisë me shumicë në tregjet rajonale. Lidhur me tregun e rregulluar, normalisht që KPV-ja është në institucionet që ka përkrahur gjithmonë sektorin e energjisë elektrike, nuk është dhënë thjesht kredi shtetit shqiptar, por jo është dhënë dhe kompanive të cilat operojnë në tregun e rregulluar, janë mbështetur nga KPV-ja, qoftë transmetimi shqiptar ose TEA, qoftë edhe shpërndarja ka parë her pas herë dhe korporata elektroenergjetike së fundmi, diku në muaj të shkurt, ka marrë 40 milion euro nga KPV-ja për rehabilitimin e hidrocentralit Fierzës etj. Problematika nuk është investimi në sektorin e energjisë elektrike, se çdo financë që shkon për sektorin e energjisë elektrike është një shërbim më i mirë për qytetarin. Ideja është se këto investime sa realizohen, si realizohen, çfarë cilësie kanë, si i shërbejnë konsumatorit, gjithashtu do pa dhe efikasiteti i këtyre investimeve, këtyre borxheve që merren. Duhet shifet sepse çdo borx duhet të reflektohet ose patjetër do të reflektohet në tarifat e qytetarëve shqiptar. Kjo është një problematik tjetër e cila do një studim shumë të mirë thjesht. Nuk po investohet tani, është investuar, janë marrë sërish borxhe. Kurse kjo reforma në sektorin e energjisë elektrike, bursa shqiptare, unë siç e kam thënë, ka pas projekte për krijimin e një burse rajonale, ka kuptim bursa rajonale energjisë, por bursa shqiptare është thjesht një utopi, është thjesht një shpenzim paraje, është thjesht një kosto e shtuar konsumatorit qytetar. Zoti Elezi, ju duhet parë efikasiteti. Me këto investime që janë bërë përgjatë këtyre dekadave, a është efikase ky sektori energjisë? Ky sektor në gjitha këto investime që ka pas për ristrukturimin e sektorit nuk ka ne efikasitet. Po të shofim tarifat e energjisë elektrike janë po ato, ka 6 vjet që nuk levizën tarifat e energjisë elektrike, po të shofim liberalizimin e tregut ose hapjen e tregut. Tërsa optimist mund të jemi ne për këtë Kjo nuk duhet shikohet vetëm thjesht marrja një borxhi për sektorin e energjisë elektrike, po ky borxh duhet të jap atë që quhet rezultante. Mendoj që deri më sot çdo borxh që është marrë nga KPV-ja për ristrukturimin e këtij sektorit nuk ka dhënë rezultatet e duhura, qoftë edhe nga bankat tjera ose nga qeveria shqiptare që është marrë. Sepse është po e njëjta strukturë e sektorit të energjisë elektrike. Ka tre komponente të rregulluara, që të cilat janë tre komponente, gjenerimi shqiptar, i cili është kompani e rregulluar. Tarifa e gjenerimit shqiptar është 1.5 lek për kilovat. Kështu që tarifa e transmetimit është po ashtu e rregulluar nga enti rregullator i energjisë dhe tarifa e shpërndarjes ku futet brenda dhe kjo ndarja mes furnizuesit publik me pakicë etj. Por nuk shohim në liberalizim të tregut. Liberalizimi i tregut është plus tregut me shumicë, do të ketë edhe liberalizim të tregut me pakicë. Që do të thotë liberalizimi i tregut me pakicë nuk do të jetë vetëm tek konsumatorët e mëdhtë të energjisë elektrike. Që do të thotë tek Kurumi, që është një ndër konsumatorët më të mëdhtë, metalurgjiku i Elbasanit, ose konsumatorët të tjerë që quhen konsumatorët më të mëdhtë. Por duhet të jetë dhe në nivele të shpërndarjes, sepse sot tarifat e energjisë elektrike për konsumatorin jo familjar janë diku mbi 110 euro për megavat, po ta llogarisë në megavat, të cilat janë tarifat rregulluara. Tregu i energjisë elektrike operon me 50 diku te 60 euro, kështu që ka vend për treg. Në rast se çmimet janë 120 euro, kështu që ka vend për treg. Liberalizimi i tregut në shpërndarje do të jetë efikasiteti i çdo borxhi ose çdo reforme që ndërmarrë. Çfarë pengon liberalizimin e tregut? Deri sot nuk është bërë. Deri më sot, sepse kompania shpërndarjes nuk ka investuar në drejtimin e liberalizimit të tregut, që do të thotë duhet kishte investuar në qendër dispatcher në shpërndarje, që të di se ku i ka flukset e energjisë elektrike, duhet kishte investuar shumë dhe në matjen e energjisë elektrike të konsumatori familjar dhe të konsumatori jo familjar. Por derisa kompania shpërndarjes sot nuk i ka ato nivele të investimeve, të cilat i duhen patjetër në liberalizimin e tregut, atëherë normalisht që kemi thjesht një kredi, marrje për reformimin e sektorit energjisë elektrike, e cila nuk ka këto komponente që unë po them. Po, këtë herë merren 100 milion euro, gjithashtu 50 më parë janë marrë 280 milion euro. Unë nuk e di, duhet të ishte bërë analiza e parave, se ku shkuan borxhi që u morën fillim, çfarë reforma u bën, ku janë reformat,
çfarë është prit nga reforma e 280 milion eurosit dhe pse merret kjo, se nëse normalisht se ti ke marr 280 milion euro dhe ka ngel për 100 milion të tjera, normal se do ti marrësh. Po këtë analizë nuk e kam parë kund, është një entitet rregullator i energjisë i cili nuk funksionon fare, ka që në vitin 2014 që nuk ka nxjerr tarifat e energjisë elektrike. Çdo kompani punon me tarifat e para 6 viteve, sot tregu i energjisë elektrike ka lëvizur, ka pas hypjet dhe zbritjet e tarifave ndërkombëtare, të cilat nuk reflektohen dhe nuk janë reflektuar që 6 vjet në sektorin e energjisë elektrike. Është thjesht janë bërë ca reforma për ose janë bërë ca rregullore, një rregullore entitet rregullator për disbalancat e energjisë elektrike, e cila ka sjell një paqartësi po ligjore dhe për kostot, se ku do të shkojnë, ku do të reflektohen këto kosto. Do të matën disbalancat e energjisë elektrike, disbalancë janë ato hypjet e zbritjet që furnizohet me energji elektrike qoftë furnizimi nga keshi, qoftë edhe nga importet e tjera tjera. Po kush, ku janë këto, nga heset e vegjel, kush do t'i reflekt, kush do t'i mbaj këto kosto? A ka vullnet politik? Shini vullnet politik dhe për reformimin e këtij sektori? Asnjë prononcim nga entitet rregullator se ku do të si do të reflektohen këto kosto, kujt do t'i shkarkohen këto kosto në fund? Do t'i shkarkohen qytetarët shqiptar? Domethënë krijohen struktura vetëm thjesht për të pas shpenzime të mëdha dhe të cilat do t'i vinë qytetarët shqiptar në tarifë, apo do të bëhet një strukturë, do të bëhen strukturimi i sektorit të energjisë elektrike në funksion të liberalizimit tregut, se kjo është finalja që ka e gjithë Europa dhe shtetet e zhvilluara të cilat kanë një treg të zhvilluar të energjisë elektrike. Bursa shqiptare është shumë e vogël, tregu shqiptar është treg minor, është një treg shumë i vogël. Bursa rajonale ka kuptim. Për shembull, investimi që kërkon të realizojë ose të ja në linja interkoneksioni me Maqedoninë ka kuptim në lidhje me atë bursën rajonale që quhet. Ajo ka qenë dhe një projekt tjetër, një projekt i cili nuk u realizuar, ka qenë një projekt që energjia që vjen nga termat nukleare të dy vendeve ballkanike, siç janë Bullgaria dhe Rumania, të ketë një transport për Itali nëpërmjet të linjës në Nujore që do të kishte Shqipëria, sepse ne kemi pas dy aplikacione për linja në Nujore, një ka qenë nga Vlora dhe një ka qenë nga pika e Lezhës. Po tashmë Italia ka vendosur linja në Nujore është të ndërtuar në Malzi, kështu që Shqipëria nuk e ka këtë. Dhe kjo linja me Maqedoninë ka qenë një linjë e cila i përkiste atij projekti. Gjithsesi, është një investim në sektorin e energjisë elektrike, por do parmir do studiuar në lidhje me kostot. Dhe ju si ekspert energjie, zoti Elezi, në këto kushte se si po operon sistemi sektori energjisë në vend, çfarë propozoni, çfarë sugjeroni? Atëherë është imediate që të ketë një liberalizim të shpërndarjes të furnizuesit në shpërndarjet e energjisë elektrike. Të krijohet furnizuesi me pakicë i energjisë elektrike. Të ndahet në rajone. Të ndahet në rajone dhe të ketë të paktën furnizuesi, nuk po flas për shpërndarjen si mirëmbajtje hekurat etj. Këto do të se këto janë monopol shtetëror dhe shteti duhet të kese, do të jetë kompani shtetëror, po pjesa e furnizuesit duhet të liberalizohet. Tarifat e sotshme të energjisë elektrike për konsumatorin qytetar, jo për konsumatorin e biznesit, por për konsumatorin shqiptar, janë diku tek 80 euro për megavat. 80 euro për megavat është një tarif goxha e lartë, është një tarif që të jep mundësinë të kesh treg. Kështu që është fokusi i parë që duhet bëj të gjithë investimet e domosdoshme ky furnizuesi me pakicë ose sot është shtet, është pjesë e shpërndarjes së energjisë elektrike, duhet patjetër që të bëj dy investimet kryesore: dispeçërimi i energjisë elektrike në rrjetat e shpërndarjes, që ta di se kujt po i shkon dhe sa po shkon energjia elektrike, dhe duhet të bëj investime në sistemin e matjes, që matja të jetë edhe online, siç e kanë vendet e zhvilluara të Evropës. Do t'i lezi ju fare. Po. Nëse keni diçka për të shtuar? Jo, mendoj se çdo kredi e marrë nga shteti shqiptar duhet të ketë pikë pari çdo ndjeje ose çdo interes të asaj që quhet interesi i kredisë. Do me thënë që çdo kosto, çdo kredi e marrë është kosto për konsumatorin shqiptar dhe duhet të jetë shumë e vlerësuar. Jo të merren 280 milion dhe të merren 100 milion tjera pa u vlerësuar se ku shkuan fare. Faleminderit shumë për intervistën.